Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni sti përzdiles për të marrë një oftimet më të reja. Falimin derit! Mba një largë, mu shkonja të gjatë verës, vetë me këto trebim në shtëpi. Shumë prej nesh kënachen duke që ndruar ullur në kopsht, apo balkon gjatë ditëve të nzejta të verës, por asgjë nuk është përsosur dhe në këtë rast, sidomos kër mushkonjat janë njash dhe vin të hanë drekën, darkën e tyre në lukurën tonë. Dhe për diri sa kjo verë, duke që do të jetë në zej, mbulimin nga koka diri në këmpë nuk është një ide e mirë për të shpëtuar nga mushkonjat. Dhe qëfar duhet të bëni? Ka disa bimë të cilat janë të dobishme, sidomos për të mbrojtur nga mushkonjat, përveç se do t'i mbani larg mushkonjat, mbjellja e tyre ose ti kesh përreth këto bim, shton edhe bukurinë në oborrin tuaj. Ja cilat janë ato, Livando, të gjith i lavdërojmë këto bim, sidomos për të bërë një gjumë më të mirë gjatë natës. Por Livando ka edhe një gjë të dobishme, erën e tyre nuk mund t'a durojnë mushkonjat dhe insektet e tjera. Hudhra Ka edhe legjenda të tila që thonë se më herët vampirët mba eshi largë me hudhra. Mund të qeshti në filime këtë, por hudhra me të vërtet mund të largoj disa krijesta. Në mënyrë që t'imba një largë mushkonjat, vendos një pak hudhër për rrezonës jashtë ku qëndroni dhe do të shihni, se si mu shkonja do të ikin. Borzdi është shumë i popularizuar në kuzhinën italiane, por të shtoni pak Borzdi në ushqim, nuk është gjëja e vetme e mirë rrët kësaj bime. Falerës së saj mu shkonjat sigurisht se do të mbajnë distancë, Vetëm siguroni që ta mbil një bërzdi në vënd të mirë me shumë mujë dhe rez dhe djeli. Mënyra më e mirë për t'i larguar mushkonjat është ambanja të afër balkonit, ku që ndronë gjatë verës. Jemi në javët e para të verës, ku mushkonjat sa po ka njësër të shfaqen, ne të vetë nëzejta dhe ditëve, ku vetëm më rritën temperaturat. Të gjithë mundohemi të gjejmë një mënyrë për të shdukur ato dhe të shpëtojmë prej tyre, por në fakt, është pak sta e vështirë kjo gjë. Mushkonjat janë një insekte që prishin gjdo gjë. Këtu do t'ju tregojmë gjasht mënyra për të cilat jemi të sikur që kanë shërbyrë dhe do t'ju shpëtojnë një herë e mirë nga këtë merë. Bimët naturale Bimët naturale të ndryshme mund të shërbejnë më mirë se sa i lachet kundër mushkonjave që blini në market. Madje do të jetë edhe më e këndshme për ju, sepse do të zbukuroni kopshtin me bimë edhe në sijini në palat, ju disa bimë të vogla mund t'i mbani edhe në balkon, ka lojet të ndryshme që mund t'i vini si pas shies të uaj. Së me arom livando, është shumë e rekomanduar të blihet një spërkatës përkatës t'i t'il, sepse është më e thjesht për ta përdorur, Dhe e shpejt kur jeni masakruar nga mushkonjat, uthullën molle, është e mahnishme se sa e dobishme është uthulla e mollës. Shumica e njërzve e kanë edhe në shtëpi, kështu që nështë vëndi juaj sulmojt paprit mas nga mushkonjat, ta e mësuat të zgjidhjen. Uj me sa pun, nështë e kaloni shumë kone o borin tuaj për darka familjare, ose vetëm për të ledzuar një liber jashtë, vendosni një pjatë me uj me sapun në aty pran. Pas disa kosh do të shihni se mushkonjat do të mbyten të pjata me uj, dhe librin do e ledzo një paull pizkuar nga mushkonjat. Hudra Si pas disa shembujve të bërë, ka rezultuar se po të hani hudrë. Aroma që ajo ka mba në largë mushkonyat. Për ata që kanë qef hudrën, është, është zgjidhja më e mirë, por ata që e u duhet të dinë se është më mirë që të hash pak hudrë, se sa të duro dhimbjen që shkakton pizkimi i mushkonjave. Stina e verës ta po ka njësur, më në fund, tani mund t'i gëzohemi pak plajit, shëtiteve në natyrë, festave me miqë, si cërimave të zojqve, në së bukur të lëkurës dhe akulloreve. Për fatë të keqë, edhe stina e verës ka një element që u aprisht lezetin të gjitha këtyre aktiviteteve. Bëhet fjalë për mushkonjat, mirë për këtu do t'ju tregojmë disa alternative aromatike ndaj problemit të mushkonjave. Ekstrakti i vaniljes Përzdjenja të me qfar dëlloj kremi pa erë në masë të një me dhjetë dhe lyni të gjitha zonat e zbuluara në trupin tuaj. Vaj esenciali bërzdi lokut, e ose farave të karafilit. Shtoni 5 dhe në dhjetë pika të vajt esencial në një got me uj dhe lyni zonën e pambuluar nga robat. Me të mund të lueni edhe një co pambuku dhe të vendosni në dritare që të mbani mushkonjat largë. Livando Mushkonjat nuk e durojnë do tërën e Livandos, qoft ajo e freskët e that apo në form vajore. Për fatin ton të mirë, Livandoja përdoret edhe në trajtimet aromaterapeutike si një kur naturale për që të sti kunder angthit. Livandon mund të përdor një mbi roba në lëkur ose tjerë si lule në shtëpi. Fara të karafilit Merë një 5 gram fara karafili dhe zjeni në një gotë uj, mjafton në 10 pika nga kjë lëngë me pak alkohol që të aplikoni në të gjitha zonat e mbuluarat të trupit. Dëlinja Nëse keni organizuar aktivitet në naturë, hidhni disa degë gëlinje në zjarin bubulak dhe mushkonjat nuk do t'ju shqetësojnë. Kamomili Një prej mjekësore më të lashta që ka efekt paralizues është kamomili, i cili vepron ndaj qelizave nervore të insekteve. Ndaj, ju mund ta thani dhe ta shpërndani në për shtëpi. Borzilok i freskët ose gjethet e domates. Mushkonjat nuk e tolerojnë dot erën që lëshojnë këto bimë. Ndaj, mos guroni ti përdorni. Hudhra Si pas të dhënave shkencore, mushkonja ti qëndrojnë largë ati ose asaj që ha hudhër, por mba një mënd që nëse ha një hudhër edhe njërzit do të qëndrojnë largë, ndaj mos të te proni. Nëse mushkonja rin të ju pizkoj, ju mund të bëni këto veprime, që t'i shpëton një asaj, ndjesi së t'meshme për të kruar pa fund, mund të vendos një pak mjalt të gzona e pizkimit. Me gjitha të duhet të keni kujdes dhe këtë të aprovoni në shtëpi, sepse mjalti mund të të req insektet e tjerë. Mund të përdor një aloe vera, por edhe gjetet e freskëta të, të bërzdi lokot në dihmojnë duke ullur fryerjen. Ju mund të përdor një një pas të përgatitur nga aspirina, uj ose një pas të thjesht të dhëmbësh. Gjithashtu ju mund të vendosni dhe sot buke. Me sodën e bukës mund të përgatisni një pastë me uj dhe të ambani mbi lëkur për 10 minuta. Më pas shpërlani me uj të bolshëm. Uthula Hidhni pak uthull në një legend të vogël me uj dhe më pas lageni napën e pastër dhe vendosteni në bilëkur. Nëse mushkonjat ju kanë pizkuar fort në gjdo vënd të trupit atëherë, bëni një bajnë duke mbushur vaskën me uj dhe dy gota me uthull. Qepa, qepa nga bënd të qajmë, por edhe shëron pizkimin e mushkonjave. Prinin qepën në gjysmë dhe vendosteni, direkt në bilëkur, bajni për dista minuta dhe lajni me ujtë tëftot. Trumza, prini hol gjethet e trumzës dhe vendosteni, direkt në bilëkur, bajni për 10 minuta dhe zona nuk do të atësarojt më. Nëse do një të dëgjoni video tona që ne postojmë gjdo dit, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyra ato. Falimin derit që e patë video në tonë. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Falimin derit.